Kandidati opozitës për bashkinë Tiranës, Belin Kliqë i premdoj se lufta kundur korupcioni do tjetë prioritetit i nëse fiton në 14 maj. Gjatë i nërkimi me banorët e njësis nëmër 7 në kryë qytetë, Kliqë shpjegoj se posteri shumë debatuar ishte thjesht të rëgues i vendës mërisët i për të luftuar korupcionin në bashkën e të ranës. Unë një afer të një drejtori të një banditi në bashkinë e të ranës që quetë Mariglen Qato, që është drejtori i inspektoriatit mbrojtjes ndërtimit, që s'ka lën qytetar pa gjobit në Tiranë, që ka hap një kompani me familjarët e vet në 2016 në kur ishte drejtori UKT-së, që ka marr 29 tender në Bashkinë e Tiranës, që ka marr 25 milionë euro nga taksat e bashkisë, që ka fut familjarët e vet ke financa e UKT-së ku veti ishte drejtori dhe vet me institucionin e vet pagun kompanitë veta dhe nuk dëgjova di njëri ditë listë për këtë. Ku janë këta analistët që u shqetësuan për posterin? Kliçi ju drejtua edhe prokurorisë së posaçme kundër krimit të organizuar e korrupsionit, duke i bërë apel të veproj kundër aferave korruptive. Dëgjohet ditë të fundit që po përgatiteni që Mariglen qaton ta arrestoni pas zgjedhjeve për të mos i dhënë kosto kryetarit të bashkisë. Çfarë ju pengon të shkoni dhe të verifikoni ato akuza që kanë bërë? Çfarë ju pengon që tre vite që është bërë kallëzimi në spak për incernatorin e tiranës të hape dosja e tiranës. Qar ju pengon të shini shkresën e rion velijajt me firmen e ti dhe me vullën e bashkis në marsë 2017 që është shiti, shiti për 30 vite e ekonomin e qytetit tonë. Kandidati i koalicionit bashk fitojnë Belin Kli që akuzoj rivalin socialistë Rion Veliaj se nuk ka bilans për dy mandatet që drejtojt tiranën e asë program për 4 vitet e ardhshma. Plani me 5 pika kryesore, është maksimumi i madh që ka sot Erion Veliaj. Pse? Merret me opozitën, merret me mua, merret me doktor Berishën, merret me ju, merret me qytetarët, vetë keni dëgjuar të flas diçka në shërbim në dobit qytetarëve? Ndërkohë që ne kemi autobusin falas, kemi në nënkalimin kalimin ke sheshi Skënderbej pa prekur sheshin, pa e dëmtuar 1 cm sheshin. Ndërka ish Belind Kliçi kërkoi mbështetjen e qytetarëve në datën 14 maj dhe për listën e këshilltarëve të koalicionit Bashk fitojmë.